Tash e disa dit ka nisur faza e dytë e projektit për rimodelimin e rrugës Ahmet Kaçiku si njëri prej segmenteve kryesore të qytetit. Drejtori i infrastrukturës Meriton Hajdini ka treguar se në këtë pjesë do të bëhet zgjerimi i trotuarit, shiritin e bicikletave e jo vetëm. Kemi filluar punimet në segmentin e dytë të rrugës Ahmet Kaçiku, falë edhe kushteve atmosferike që këtë vit janë më të mira në kohët e hershme të pranverës. Punët janë duke shkuar shumë mirë dhe me tani. Në këtë segmentin e dytë kemi me rikonstruu komplet rrugën Ahmet Kaçiku nga në nënkalimi deri te stacioni autobusave vjetër, deri te rreth stacionit autobusave dhe kemi me bo në zgjerimin e trotuarit, shiritin e bicikletave si dhe rikonstruimin e gjithë rrugës segmentit rrugës. Punimet në këtë pjesë sipas drejtorit nuk do të krijojnë interes në qarkullim, ndërka që mbyllje të tërësishme të rrugës mund të ketë vetëm në ditën e asfaltimit. Në tërësi, projekti ka kushtuar komunës rreth 200.000 euro, në të cilën përfshihet i gjithë projekti. Nuk besoj që do të kemi shumë interes në qarkullimin e veturave, pasi që ky segment rrugor është më i gjerë se segmenti i parë i rrugës Ahmet Kaçiku dhe ka më pak rrugë që dalin direkt në rrugën Ahmet Kaçiku, kështu që besoj dhe shpresoj shumë që nuk do të kemi shumë telashe në qarkullimin e veturave. Mbyllja e rrugës do të ndodhë vetëm kur asfaltohet rruga që do të jetë mbyllje një ditore dhe do të gjinë zgjidhja e qarkullimit të veturave. Do të japim alternativat me kohë dhe do të njoftojmë qytetarët se si mund të lëvizin vetëm atë ditë. Për ndryshe, nuk besoj që ka me pas të lashe, si që edhe nuk është duke pasur të lashe deri me tani. Edhe faza e parë, edhe faza e dytë janë të dyja me një kontratë. Gjithë kontrata është afërsisht 200.000 euro. Nuk ka kosto tjetër të rejtë për këtë segment rrugor. Këto punime të zgjasin afërsisht një muaj.